Familja Selman Shales numëron 24 antar ku përgjes pune janë 13. Fytit e punës së mundimshme tash me letë finalizohen kur shitja është me letë, ku kjetë parasysh fakti që sasit e mëdhat e prejmeve shiten në vendin e prodhimit. Këtu blerë si kryesor është Elkos Group që me korektese kohë i përmbush bashkëpunimin që prejmtarin e trimnon për ndërmarje dhe investime të reja. A ka nevoj për punëtor? Po sigurisht po. Punëtor, po, stinor, marim edhe dy punëtor, dy din tre punëtor të regull të kemë regullisht, edhe gjatë stinës verës, tre muj marim ka 5, 4, 7, 8 që shkem nevoj. Edhe fuqin? Edhe jem vetë dikur një 2-3 antarë punojnë vetë, kërësisht vlazit, me djemë, me bashkërt edhe ato në animojnë, me vajza edhe kështu që. Punohet, fitohet. Fitimi po. Rikthehet, investohet, sigurisht, sigurisht, po. A bazoni vetëm në përvojat, e juaja, të kultivimit të perime, apo keni edhe këshillat nga ekspertë? Po, kemi edhe këshilltarë pe për komune, kemë edhe për organizatave ndryshme, si që ceka ma herët u sajti, në kanë dimu shumë në qila, edhe në njërat ndryshme, në për vizitat ndryshme se studimore në shtetet tjera, kemë su shumë për tyne, pastaj edhe për ministrije, edhe kështu shok, kolegë ndryshme, në animojmë, konsultohem me ta, kemë do agronomë si bashkëpunojmë me ta, edhe në gjithdo, ku kemi gjithdo problem, në më thonë, e zjedhën bashkarisht. Shqitjen, si e gjeni? Konsumatorin, si e gjeni? A vraponi tregut, apo i keni partneret organizatat tregtare? Fatmirësisht, nuk vrapojmë shumë bas tregut, tregun e kem, për moment, jem të knaqër me treg, i kem disa pika, Elkosin e kem do pika në qytetën pej, 4-5 pika, si i furnizojmë regullisht, edhe nuk kem problem për shqitjen. E të mirë për bashkëpunim? Janë. Sigurisht e kur punon një periudhë gjatë, e dëshmon me punë, edhe kur e dëshmon me punë, si punon mirë, atër e ki ma letë mi gjithë të konsumatorin. O shumë ma letë, edhe ajë nuk, ti e gjonë ato, po dikur ajë nuk të shënë ty, se kur punon regullë, punon me malë kvalitet, nuk i kur fra problemi. Qmimi është tjetër, qmimi është qmim, qmimin e dikton tregut, na kem, thash ma herët, kem qef me shqitë, se cili ma shtajt, po nuk kem nata si e diktojmë. Dhe dhe të ari, a do të shkoni me zgjerim? Sigurisht. Keni planë edhe? Kemi planë edhe për 50 ari me zgjeru, po si vjetë nuk mujtë me... Pse? Nuk e vratë shaj? Nuk, pa të më apliku në ministri, po nuk i plecum kriterit edhe nuk mujtë me përshkak të pronësis, se që aty po është problemi ma madhë, për unë nuk përkem në ementanin edhe po kem minus po jena edhe nuk po mundë me përfitu. A po shkoni edhe në kultivim edhe në fush, po i shohim lakrat atje? Po, këtu është një superfaqe mjaft e vogël. Po, i kem edhe 2 hektar në fushë të hapën në lakën, një superfaqit ma lakë, i kem me qërejat të toka, i kem edhe 1 hektar i kem një vend tjetër, edhe 3 hektar i kem me patatë. E tash do të shkojmë atje dhe do të shojmë atje ku keni edhe në fushë të hapër, keni një bukurin, një mrekulli atje.